Binjë 120 të rinj janë bashkuar për rejtjet Smile Albania në administratën e zonave të mbrojtura në Shkodër. Një ide kjo është rrirë në gjithë Shqipëri nga Ministria Turizmit. Tashmë kanë përfunduar aplikimet dhe ADZM ka bërë për zgjedhjen e këtyre të rinjve që do të mirëpresin turistët e huaj në pjesët më të bukura të vendit. Bëhet fjalë për një projekt që Ministria e Turizmit dhe Mjedisit ka marrë, ku në tonë Shqipëni bëhet fjalë për punësimin e 1000 rive, cilë në Shkodër janë më shumë se 123, cilë gjatë këtyre 2 muajve do të jenë të punësuar, por që do të kenë një eksperiencë absolutisht veçantë, një verë të paharrueshme. Kjo konsiston faktikisht në dhënien e informacionit turistave. Ne kemi menduar me Smile Albania është buzëqesh Shqipëni, me prit turistin një mënyrë sa më të mirë të mundshme, ne mi pritin e kene zakon tek e fundit, kështu që edhe kjo nuk mund të jetë ndryshe. Ne kena disa pika tuk fillun të marrë në theth, dy pika në Velipoj, një në Qenër dhe një tek rezervati, një këtu për dënalë në Shkodër dhe një në Dogan Moriqen. Në Shkodër ka patur një numër të madh aplikuesish për të bërë pjesë e Smile Albania, ndërsa janë përzgjedhur më të mirët. Absolutisht, domethënë aplikimet e tyre janë gjithë që vijnë prej ose mas maturës, master, në bachelor. Ne kishim shumë aplikime, domethënë kena shtyllë ditën e aplikimeve kur ishte deadline i fundit, shtymë edhe dy ditë tjera nga që kishim një bum aplikimesh. Kena edhe student prej Tiranës që kanë ardhur kanë aplikuar në Shkodër. Veterin tregojnë arsyet përsa aplikuan për qenë pjesë e këtij projekti dhe dëshirën e tyre për të prezantuar Shqipërinë e bukur në sytë e turistëve të huaj. Sipas kritereve dhe fitova pozicionin Smile Albania, masi dua të shikoj edhe turistat, dojnë të shikojnë edhe Shqipërinë ndryshe. Mund të informojmë në pozicione të ndryshme të vendeve. Do t'ju tregoj turistëve për Shqipërinë tonë të bukur. Cila është zona preferuara jote në Shkodër? Shkodra, Kalaja Shkodrës, Liçeni Shkodrës. Smile Albania është një projekt i menduar nga Ministria e Turizmit për t'i dhënë një tjetër shtyllë sezonit turistik, por edhe për të përgatitur të rinjt për një të ardhme më të mirë me eksperiencën si pjesë e ADZM gjatë këtyre muajve.